Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e ka fajnë lavatricja, kjo është arsyja pse robot po ju prishen dita ditës. Mund të duke si kur nuk ka asgjë më të letë se salaria robave në lavatricje, si të qoftë edhe kjo punë në duke e parë ndëstishme, ka më shumë hollësi se sa mund të imaginonit. Ne kemi bërë një listë të gabimeve më të zakonshme, të larjes të cilat të zvogëlojnë që ndru e shmërin e robave tona. Temperatura e lartë të ujë, robat do të mbajnë formën dhe njërën e tyre më të mirë dhe do të lodhen më nga dalë nëse i lani në temperatura më të ulta. Për më tepër, ujë ngrotë ose i freskët, mund të përbaloj papastërtit, ashtu si dhe ujnën zetë, nëse keni një makinë të mirë larëse. Vetëm gjëra të tila si liri ose peshqiri mund të lahen në 90°C për dezinfektim, e gjithë pjesa tjetër mund të bëhet edhe në temperatura më të ulta. Ngarkimi i lavatricës me robat të njëlosura shumë Artikujt e para fabrikuar të ndotur shumë duhet të presohen dhe robat e njëlosura duhet të lahen me kujdes ose të trajtohen me një mbartës njëllash parës të t'i vendosni në lavatrice. Për ndryshe papastërtia mund të mos largohet si që duhet. Në vënd të tyre mund të përdo një mjete alternative. Lëngu i limonit është një agent të mirë pastrues për njëllat e djersës, Një përzdirje e uthullës dhe pastrues ti të lëngshëm, mund të largoj gjurëmët e barit. Njollat e verës do të shduken pas ti të aplikoni, një përzdirje uj dhe sot buke në një raport 3 një. Shumë detergent ose zbutës, një të pritë se pastruesve mund të blokoj, e në të pastrimi dhe të shkaktojnë një erë të pakëndshme, dhe zbutës i te për të bënë më të vërshtirë për robatë, për të shpëllar. Ledzoni me kujdes dozat e treguara në paketim dhe mos arroni të përdor kupën matëse. Nëse gjëra tuaja janë vërtet të bëra pis, përdor një mënyrën e larjes para kohë, ose ekzekutoni dy cikle. Përdorimi i zbutësit për të gjitha llojet e rrobave, përveç që e bën pëlhurën më të butë, zbutës i lirit lehtëson hekurosjen, si do qofta e gjithashtu zvogëlon vogëlon për thitin e pëllhurave me kalimin e kohës, kështu që më mirë të mos të përdorni për larin e përshqirave, robave sportive ose sendeve të tjera të bëra nga mikrofibra, elastina ose materiali elastik. Larja e të bronçmeve në lavatrice Me larja automatike, brazdat zjatën shpejt dhe humbas të informën e tyre, kështu që është më mirë t'i lani me dorë, e njëta gjë vlenet dhe për të bronçme të femrave me dantel dhe robat e banjës. Në të kundër tën, teshat e najlonit mund të lajnë në lavatrice, në stendicën disa regullat të thjeshta. Përdorni një, një pastrues të veçant për larje delikate, lani në 30 gradë Celsius dhe me një shpejtësi të ullët. Vendos një fustanit në një qese të veçant larjeje. Kthejni trikot mbrapsht, përdorimi së barduesit për elastan, lykra ose material elastik. Zbardhja me klor është një agent mjaft agresiv që dopson fibrat, kështu që nuk duhet të të eprohet ma asë një material, kjo është veçanërisht e vërtet për elastinë, dhe materialin elastik, i cili shpejt do të humbas elasticitetin nëse lajt me zbardhues. Këto janë disa këshilla më shumë se si të kujdeseni për këto gjëra. Lani ato vetëm në ujtë freskët, mos përdor një zbutës të robave, mos i thani ato në një tharse automatike, mos i hekuroni. Larja shpesh të gjinstit, Prodhuesit e gjinstit kanë një mendim radikal për këtë pikë, ata këshilojnë të hiq një dorë nga larja e shpesht në mënyrë që të ruajnë gjyren më të gjatë. Nëse nuk jeni të gatshëm të ndiqni këtë rekomandim, intervali optimal midis dy larjeve është një periudhë nga 2 deri në 6 muaj në varësi të asaj se sa shpesh vishni xhinse dhe karakteristikat individuale të trupit tuaj. Tharja e gabuar Tharja e gabuar ndikon në roba tuaja në mënyrë po aqë të domshme. Salarja e gabuar Mos përdo një tharja automatike shumë shpesh. Kjo i bën gjëra tuaja të lodhen dhe të humbasin gjurën më shpejt. Mos e përdo një për të tharë, për lhura, të holla dhe delikate. Këto janë disa nga gabimet e zakonshme që me siguri Shumë prej ushi bëni qdo ditë të kësa lani robat në lavatrice, ato dëmtojnë cilësin e robave tona dhe i shkurtojnë një gjatësin, ja cilat janë disa nga këto gabime. E një shumë temperaturën e ujtë, bingarkimi lavatrices me roba shumë të pista, e mbingarkoni me shumë detergent, përdoni një detergent për të gjitha robat, lani të bronçmet në lavatrice. Me larja automatike të brëndshmet, këmbast informën e tyre kështu që është mirë t'i lanja ato me dorë. I lanjit gjinstet shumë shpesh. bëni gabime me tharjen. Tharja jo e sakt ndikon në robat e tua ashtë negativisht, sa larja e pasakt. Këtu janë disa këshilla që do t'ju ndimojnë të shmang një gabimet. Mos përdo një tharin automatike shumë shpesh, i bën në roba tuaja të konsumohen dhe të humbasin gjyrën më shpejt. Mos të përdorni për të tharë përlhura të hola dhe delikate. Një lavatri që jo e mirë. Për të parandaluar këtë ndisht disa regullat të thjeshta të mirëmbajtjes, mbajtjes. A i rost një makinën pas të gjdo larjeje. Ishtë një detergentin e mbetur. Nga rond e lina e gomës në derë pas të gjdo larjeje. Shpëlani regullisht e në të detergentit. Rëth njëherë në muaj një në ditë dhe një bosh me detergent dhe me uthull për dezinfektim. Lavatriqë është në ndërpajistet më të rëndësishme me shtëpijake, që pa diskutim ka ndryshuar jetën e shumë njërësve në përbot, përveç lehtësis që ofronë në larjen e veshëve, procesi mekaniki lavatriqës, Ju ka shpëtuar nga larja e shtresave të trasha, si organët, bataniët e të tjerë. Por ndonjëherë, larja nuk shkonë ashtu si qdo të donit dhe rezultati final është shumë larga saj që kishit planifikuar. Kjo gjë nuk lidhe do mos doshmërisht me lojnë e detergentit që përdorni, as me markën e lavatrices. Ndonjëherë janë disa gabimet të vogla dhe të padukshme që u prishin pun pa e ditur, përdorni më shumë detergent se sa duhet, mbërtheni kopsa dhe zingjirët e veshjeve, ndërko që i lani. Për një larje sa më të mirë duhet që të bëni të kundërtën. Mbush kazani një kazanin e lavatriqesh për kapacitetit të ti, për një larje sa më të mirë duhet të respektoni madhësin e përcaktuar. Sendet e ndjeshme duhet të fute në qantën e robave. Mos përdorimi i qantave të robave për produktet të ndjeshme mund të qoj në dëmtime ose shtrirje të robave, kështu që roba tuaja të preferuara mund të prishen më shpejt se zakonisht. Byllja derës të lavatrices, edhe pse shumë e mbyllin derë në makinës larëse pas larjes, besohet se kjo është një gabim që mund të qoj në shfaqen e mykut. Mos e mbyllni derën pas për dërimit për të lejuar që lavatriqa të tharë plotësisht, gjë që do të parendaloj, shfaqin e aromave dhe myku të pakëndshëm. Ujin zetë, dërsa mund të mendoni se ujin grotë, është elbësor kur bëhet fjalë për larin e robave, egziston një ndryshimi vogël midis midi të tëftot dhe të nëzetë, aty thuhet se mund të kurseni. Më shumë energji elektrike nëse zgjidhi një program të ujtë tëftot, zbutës të i pëllhurave, miliona njërës pëlqenjë të përdori në zbutës për robat e tyre, mirë për që t'a shmangëti sa më shumë të jetë mundur këtë produkt. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.